Tërmetet shkatëruese i dëgjova zërin është gjallë nën Rënoja. Aktori turk thirrje publike, më ndihmoni. Aktori turk Orhan Aydin bën thirrje publike për ndihmë. Vajza e tij ndodhet nën Rënoja si pasojë tërmeteve shkatëruese që kanë goditur vendin që prej mëngjesit të së hënës. Në një postim në Twitter ai kërkon një prerës betoni pasi këmba e së bijës është zënë poshtë nga betoni. Ai thot se vajza e tij është ende nën Rënoja. Sipas aktorit e bija është gjallë sepse ai ka dëgjuar zërin. Vajza ime është ende nën Rënoja, po i dëgjohet zëri. Ka të gjallë që përpiqen të dalin jashtë. Njerëzit janë të dëshpëruar, dhimbja ime është e papërshkrueshme. Jam i shkatëruar për vendin tim, shkruan ai në Twitter. Nën Rënoja ishte edhe bashkëshortja e aktorit, por ajo u shpëtua nga ekipet e shpëtimit, ndërsa e bija jo. Tërmeti me magnitud 7.8 Richter ka pësuar ndikim shkatërues në 10 provinca. Ditën e djeshme, tërmeti tronditi shumë qytete dhe qyteza në Anadolin Lindor, Anadolin Jug Lindor, Anadolin Qendror dhe rajonin e Mesdheut. Ata ishte ndër këto provinca të prekura.